Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës, prej mësenje qysë më shekulli, një nga projektet e veta madhore ka botimin e emrave të shquar të albanologjisë. Ky projekt i cili filloi të funksionalizohet në mesin e viteve 90-ta, tashmë ka krijuar autoritet dhe rezultatet e tij janë bërë të kërkuara gjithandej. Në kuadër të këtij projekti, ditë më parë në mjediset e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, u organizua promovimi i disa prej botimeve të seksionit të gjuhësisë dhe të letërsisë, që kanë të bëjnë kryesisht me kontributit e albanologëve të huaj në studimet e gjuhës, letërsisë, kulturës dhe traditës shqiptare. Bëhet fjalë për 5 botime, të cilat kanë një peshë të veçantë në fushën e albanologjisë. Në mesin e këtyre 5 veprave, u përruan edhe 2 nga veprat e gjuhëtarit të shquar austriak, Norbert Jokli, që janë pjesë e projektit shumëvjeçar për mbledhjen dhe botimin e veprës së plotë të njërit nga albanologët më të mëdhenj. Bëhet fjalë për librat studime historiko-krahasuese për gjuhën shqipe dhe gjurmime linguistike, historike e kulturore në fushë të shqipes. Albanologu austriak Norbert Jokli është studiuesi më i rëndësishëm i gjuhës shqipe në pjesën e parë të shekullit 20 dhe një nga më të rëndësishmit në tërë historinë e albanistikës. Ai ka sjell shumë risi, ka sjell horizont të ri, ka sjell pikpamje të reja, ka sjell interpretim të ri, duke u nisur nga vetë shqipja nga brenda, por për të kaluar pasaj edhe në krahasimin e saj me gjuhët përreth, po sidomos me sfondin indoeuropian, me gjuhët e lashta indoeuropiane, duke përcaktuar vendin e shqipes mbrenda këtij kuadri dhe duke u marrë edhe me historinë e prearës së shqipes dhe me shumë çështje të tjera. Studimet e Norbert Joklit sollën një frymë të re në gjerësinë dhe thellësinë e metodave studimore në albanologji. Nga ana tjetër, ai jep edhe sqarime lidhur me orientimet e tjera të tij në fushën e hulumtimeve krahasimtare historike dhe etimologjike për shqipen. Pra, kontributi i tij edhe në fushën e etimologjisë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, për arsye se me njohjet e gjera që kishte siguruar të materialeve të shqipes, deri edhe te John Buzuku që më herët nuk njihej, Jokli kishte arritur të krijonte një pasqyrë tjetër për etimologjinë e shqipes. Kishte sjell shumë fjalë indoeuropiane që nuk njiheshin në shqipen, kishte treguar se ato janë të burimit shqip të brendshëm. Kishte diskutuar gjerësisht prejardhjen e fjalëve të tjera në raportet me gjuhët përreth, edhe të shqipes në gjuhët të tjera, edhe të gjuhëve tjera në shqipen. Dhe kishte krijuar një pasqyrë tjetër, sidomos sa i përket analizës së këtyre etimologjive, strukturës së fjalës, strukturës semantike në raport me diçka që është krejt e dorës së parë, me realitetet, realjet në jetë, në jetën shoqërore. Jokli ka mbaruar edhe jurisprudencë, do me thanë njihte edhe të drejtën zakonore, kishte afërsi me etnologun e famshëm Franz Nopcha, bashkëpunonin, interpretonte edhe aspektet sociale, edhe aspektet e kanunit, edhe aspektet e religioze e të tjera në jetën shoqërore. Kështu që fjalët i vendostin në realitetet dhe prandaj nxirrte përfundimet. Ka pasur rëndësi shumë të madhe puna e tij. Ne kemi pasur fat që Eçrem Çabej ka qenë një prej studiosve që kanë mësuar te ai pak më shumë, dhe kemi pasur fat që vetë Çabej ka qenë i një niveli shumë të lartë, kështu që ai e ka sjell edhe dijen e Joklit, por e ka çuar më tej këtë dije në fushën e etimologjisë. Norbert Jokli për të gjallë ka lënë 2 vepra të botuara, ndërsa 40 vjet pas vdekjes së tij ka dalë në dritë një vepër tjetër për lashtësinë e Ballkanit dhe Shqipen. Shqyrtimet e tij kanë pasur për objekt strukturat fonetike të gjuhës shqipe, strukturat morfologjike dhe të fjalë formimit, por më pak të sintaksës. Tani këto që kemi sjell në botimet kanë disa veçori. Botimi i parë i vitit 2011 është botim pak edhe bibliofil, sepse atje kemi botuar përkthimin dhe përkthimi është i Eçrem Çabejt,
e mjeshtit të dorës parë, dhe kemi botuar originalin dhe e kemi gjetur kopjen në të cilën në faqe për balë, në çdo faqe, Jokli ka vënë shënime mbasi ka dalë libri. Dhe të gjitha këto shënime të Joklit i kemi sjell me fotokopjim, me fototipi të sakta dhe kush doj mund t'i lexojë. Kështu që ajo është ribotim i veprës së Joklit, përkthim dhe botim kritik praktikisht. Këto dy të tjerat janë përmbledhje të studimeve të cilat kemi arritur t'i sigurojmë me përkthim deri në këtë kohë. E kemi veprën e plot të dy librat që ka botuar si libra i kemi të përkthyera, Skënder Gashi e ka përkthyer, dhe e kemi tashti një përzgjedhje të studimeve të tjera për historinë e gjuhës, për ilirët, për popujt antik, raportet e Shqipes me ta, raportet e Shqipes me gjuhës slave, zhvillimjet e mbrendshme të Shqipes, për shembull diftongu ua, ue, e tjera, dhe të gjitha këto edhe me originalin, dhe originali është me paginimin që e ka në botimin në revistat ose almanahët e tjerë që nuk gjinden lehtë në biblioteka. Kështu që mund të referohen si pas ti botimi edhe si botimi parë. Studimet e Norbert Joklit solën një frymë të re në gjerësinë dhe thellësinë e metodave studimore në albanologji. Por ai është marrë me një fushë të caktuar. Ai supozonte të bënte edhe një gramatikë historike të Shqipes, që nuk arriti se e zhdukën. Kishte edhe punë të tjera që do të bënte, nuk ka arritur t'i përmbyllë. Natyrisht studimet kanë ecur përpara, ne kemi sot studime pak më të thelluara të një brezi. Më pastaj Çabej për shembull, Erik Hemp, Desnickaja, pastaj brezi tjetër, Shabande Miraj, Besim Bokshi, Driza Jeti, Mahir Domi, e të tjerë që të mos përmend emra kështu rastisht. Do me thënë, e kanë quar shkencën për para me ndihmesa të reja, ajo shkenca vazhdon edhe më tutje, tani plotësohet me vështrime të reja, me zhvillime të reja në gjuhësinë e përgjithshme që reflektohen brenda Shqipes, me hulumtime terreni, me zgjerim të njohjes së teksteve, tani gati të gjitha tekstet e vjetra i kemi në dispozicion të studiusve, atëherë kishte mangësi, do me thënë ka horizont tjetër, tani është ndryshe. Një nga 5 botimet e fundit të seksionit të gjuhës dhe letërsisë është edhe vështrime albano-balkanologjike të gjuhëtarit amerikan nga Universiteti Shtetëror i Ohios, Brian Joseph, i cili një herazi është dhantar i jashtëm i Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës. Në këtë vëllim janë përmbledhur studimet e Brian Josephit që kanë të bëjnë me Shqipen apo me Shqipen në kontekstin balkanik. Josephi është edhe një prej lingvistëve më të mëdhenj botëror, dhe interesimet e ti për Shqipen, vetvetiu janë kontribut shumë i rëndësishëm. Dhe i këtë kontribut e ka shprehur në disa rafshe, kontributet shumë të rëndësishme dhe shumë të vlefshme janë në interesimet e ti për gramatikën historike të Shqipes, duke trajtuar për shembull çështje të tilla si plotësit në të Shqipes dhe në raport me gjuhët e tjera të Ballkanit, po ashtu kompleksi foljor, struktura e saj në Shqipen dhe çështje të tjera të cilat janë të lidhura për shembull folja jam historia e saj ose burimi origjina e mbaresës ni të urdhëroria e të tjera të ngjashme të cilat janë posaçërisht të rëndësishme. Shikoni në historinë e gjuhës kur ne e trajtojmë dhe kërkojmë një problem, atëherë për shkak se shqipja është gjuhë indoevropiane, ne kërkojmë si trashëgimi indoevropiane dhe nëse nuk është trashëgimi indoevropiane, atëherë duhet kërkohet si krijim brenda vet Shqipes dhe nëse jo, atër duhet shihet si problem i kontakteve me gjuhë të tjera. E në bazë të këtyre tre parametrave kryesor, Brian Joseph arrin që të sjellë rezultate të kënaqshme në këtë kuadër. Ai është një nga autoritetet më të njohura në Amerikë, që merret ndër të tjerash edhe me Shqipen.
Bie në sy se në të gjitha interpretimet e ti, ndiqet një vështrim integrues për gjuhën, duke dhënë shpjegime të ndryshme, morfologjike dhe morfosintaksore, semantike, etimologjike dhe sociolinguistike. Po ashtu një rezultat i rëndësishëm ka të bëjë me studimet e pakës më të vona të tij që janë të shqipes në kontakt me greqishtin dhe kryesisht interesimet për ndikimin e shqipes në disa të folme të greqishtes. Ai për shembull ka studiu ka dalë në terren, ka kulumtuar në zonën e Paljasës në jugun e Shqipërisë dhe ka parë kontaktet e shqipes me greqishtën në atë zonë, por jo vetëm atje, pastaj edhe në vendet e tjera dhe këto kanë bërë që të kemi një sër studimesh fort interesante dhe shumë të vlefshme për albanologjinë përgjithsisht. Vështrime albano-balkanologjike janë rezultati studimeve direkt nga terreni. Njëherësh këto studime janë prurje të reja në fushën e balkanologjisë. Shikoni, ju e prisni një historian të gjuhës të merret vetëm me historinë e gjuhës, mirë po ai në vitet e fundit ka shprehur interesim edhe për kontaktet e gjuhës dhe këto janë rezultate të cilat janë të reja të dhejtë të viteve të fundit të që vijin prej ti. Si pas profesorit Bardë Rugova, një prej problemeve më të mëdha të albanologjisë në epokën tonë është historia e gjuhës. Është një vend ku kemi më pak interesime të studiuesve të rinj. Të gjithë studiuesit më eminent të cilët i kemi njohur, Çabei, Riza, Bokshi, Ismaili, do të thonë katër kalorësit e famshëm të albanologjisë, të gjithë janë marrë me historinë e gjuhës. Mirë po në kohën e tashme, nuk kemi, do të thotë janë më pak dhe shtytjet e tilla si studimet e Brian Josephit dhe të kolegëve të huaj në këtë rrafsh do të mund të ishin një frymëzim që dikush prej brezave të rritë filloj të studentëve tanë të filloj të merret me historinë e gjuhës pakës më shumë. Gjithnjë në rrjedhën e studimeve dhe kontributeve të albanologëve të huaj për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, gjithashtu janë realizuar dy botime, studimet albanistike në vendet ku flitet gjermanisht dhe studimet albanistike në Itali. Botime këto me kumtesat e pjesëmarrësve në dy konferenca shkencore ndërkombëtare, organizuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës, në të cilat morën pjesë një numër i madh studiuesish nga vende të ndryshme të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bashkë me studiuesish shqiptar nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Ky botim është me një rëndësi tepër të madhe për studimet albanistike në përgjithësi, po edhe për albanologjinë gjermanisht folse, pasi që e dim që studimet e para për albanologjinë për gjuhën shqipe janë pikërisht nga filologët gjermanisht folës, dhe duke filluar qysh në shekullin e 18, po sidomos në shekullin e 19, kur kanë filluar edhe studimet krahasimtare historike nga filologët gjermanisht folës, ata janë edhe austriak, është rritur interesimi, është shtuar interesimi edhe për gjuhën shqipe si një ndër gjuhët indo-evropiane. Si që përmendëm edhe në promovim të këti vëllimi, cili është një vëllim me të vërtit shumë i rëndësishëm, i cili i përfshin 50 artikuj shkencor, të më dhënë, albanologjin ose gjuhën shqipe e kanë studuar sidomos të parët Leibniz, Thunmann, von Xylander në shekullin e 19, pastaj duke vazhduar edhe me Bopin e Schleicherin, Hanin e Mayerin, bile tash albanologjia gjermanisht folse ka hyrë në shekullin e 3, të më thonë që 3 shekuj miren studiusit gjermanisht folës me gjuhën shqipe. Njëndër artikujt në këtë vëllim është edhe i Klaus Steinke, i cili thotë se tani më
Gjua Shqipe është duke u avancuar, nuk do duhet të trajtoj vetëm në kuadër të historisë gjusore, historike krasimtare, por ajo është jetë tash si një gju evropiane, do më thonë nuk trajtojt më si gju egzotike dhe do duhet të kushtonim sidomos më shumë rëndësi mësimit të gjusë Shqipe si gju e huaj, do më thonë librave mësimor për gjuën Shqipe. 50 artikuj studimor të përfshira në këtë botim janë të një rëndësie të veçantë, sepse prej kësaj kohe njihet më mirë gjua Shqipe në qarqet ndërkombëtare. Dhe më thonë punimet të cilat janë në këtë vëllim e tregojnë pikrisht këtë aspekt, dhe më thonë të trajtimit të gjuës Shqipe nga këta albanologët gjermanisht folës. Si pas profesoreshës Milote Sadiku, kjo rrugë e cila ka nisur me këta gjuhëtar, këta filolog, duhet të ndiqet edhe më tutje edhe nga filologët dhe albanologët tanë në Kosovë dhe në Shqipëri dhe në vendet e tjera të rajonit e më gjerë. Po, për shembull, dihet njëhet gramatika e autorëve gjerman albanisht, gramatik e Buholz Fidla, e cila të cilën disa autorë të këtij vëllimi e bile kanë quajtur edhe perl gramatografie, domthonë është një ndër gramatikat më të rëndësishme të gjuhës shqipe, të cilën ende nuk e ka tejkaluar asnjë gramatik tjetër. Pra, është e rëndësishme që kjo rrugë që është nisur nga këta gjuhëtar të trasohet, të vazhdohet edhe më tutje, po është edhe nga konferenca, edhe nga punimet bile ka dal rëndësia që të ketë bashkëpunim shumë të ngushtë ndërmjet albanologëve në rajon dhe albanologëve gjermanisht folës. Në vazhdim e këtyre botimeve mjaft cilësore, bashkëpunimi në mes të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës dhe albanologëve gjermanofolës është tepër i ngushtë, një bashkëpunim kontributdhënës dhe frytëdhënës. Akademiku Recep Ismaili është edhe një njohës shumë i mirë i gjuhës gjermane dhe ka lidhje shumë të ngushta edhe me shumë albanolog të gjermanisht folësit që ishte ndërta edhe indjeri tashmë Wilfried Fiedler, por edhe Heinrich Eichner, i cili ende është normalisht amlim në jetë. Libri tjetër studimor i promovuar nga Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës është Studimet Albanistike në Itali, i cili fokusohet te kontributi i studiuesve arbëresh dhe italian në albanologji, por edhe kontributi autorëve shqiptar që kanë vepruar atje. Tradita studimore albanistike arbëreshe përbën një pjesë të rëndësishme të studimeve albanistike dhe të kulturës shqiptare, por njëherësh lidhet me shumë fije me traditat studimore italiane. Ky vëllim, i cili është publikuar nga Akademia Shkencave dhe Arteve Kosovës, sjell materiale dhe diskutime të ndryshme, të cilat janë zhvilluar në konferencën ndërkombëtare të mbajtur më 22 dhe 23 tetor të vitit 2019. Pra, qëllimi është që nëpërmjet këtij vëllimi të shpërfaqet puna, veprimtaria dhe kontributi i studiuesve të ndryshëm italian dhe arbëresh, por edhe i studiuesve shqiptar të cilët kanë vepruar në hapësirat italianofone për studimet për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare në përgjithësi. Pra, ky publikim sjell një pasqyrë gjithëpërfshirëse të studimeve që janë kryer në Itali për Shqipën, për kulturën shqiptare dhe kështu me radhë. Studimet të cilat janë të përmbledhura në këtë vëllim, sjellin kontributin e autorëve të ndryshëm italian, të cilët janë marrë me studime për Shqipen, për origjinën e Shqipes, për lidhjet e Shqipes, por njëkohësisht shpërfaqin edhe ndikimin e kulturës italiane në hapësirat shqiptare në përgjithësi. Dhe njëkohësisht studimet të cilat janë kryer nga autorët italian, duke filluar nga Vittorio Pizzano, pastaj Carlo Tagliavini e kështu me radhë, por edhe nga autorët e ditëve të sotme, siç është Leonardo Savoia. Pra, gjitha këto studime në të vërtetë nuk mund të shihen të ndara nga studimet e tjera që janë bërë në fushën e albanologjisë dhe janë krejtësisht komplementare
pasqyroj një kontribut të çmuar për studimet albanistike në përgjithësi. Përveç pasqyrimit të studimeve të autorëve të ndryshëm italian dhe arbëresh, të cilët janë marrë me studimet e Shqipës, njëherësh janë pasqyruar edhe trajtimet e autorëve të ndryshëm ndërkombëtar dhe shqiptar, të cilët kanë marrë pjesë në këtë konferencë. Natyrisht, kjo konferencë ka qenë një rast i mirë që të bëj edhe një shtytje të sërishme për studime të mëtejshme në fushën e Shqipës, në hapësirat italianofone. Parësisht prej kësaj pune kolosale të përmbledhur brenda këtij vëllimi, studiusit e lën rrugën hapur për studime të mëtutjeshme në fushën e albanologjisë përgjithsisht. Pikërisht konferenca, jam i bindur se do të nxisë autorët të ndryshëm, edhe italian, edhe autor arbëresh të cilët veprojnë në Itali, por edhe autorët të tjerë të shqiptar, që të vazhdojnë të merren me studimet vazhdueshme në fushën e albanistikës, sidomos duke marrë në konsiderat lidhjet të cilat ekzistojnë midis Italisë dhe hapësirave shqiptare në përgjithësi. Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës mbetet promotori kryesor në promovimin e arritjeve në fushën e albanologjisë. Mes tjerash, këtë e bën jo vetëm përmes organizimit të konferencave shkencore, por edhe përmes botimit e emrave të shquar të traditës albanologjike, kontributit të cilve për studime shqiptare është me peshë të veçantë dhe me vlerë shumë dimensionale.